e Çremin dhe Halimin. Radio Odeoni në val të gjata, Elvana Gjata FM Stereo. Radio Odeoni në val të gjata, Elvana Gjata me kam të gata, se të prejtë si shpata FM Stereo. Radio në të unë mund të dëgjoni dhe në internet për mes www. Pik tak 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 u shëndër babadimin e fenet. Oj ti grua ke gatu me kap shkomi ta thilomin. Me kap sa kisi pikën. Dëm ra da diri dëm, ra da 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 diri dëm, ra da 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 diri dëm, ra da diri dëm. Kur se neve mund të gjeni të rrethi madh, të rrethi vogël, të rrethi mesëm, të rrethi gishti, të rrethi pitës dhe të shumë rrumullak dhe rrumulleq të tjerë. Kurse në studion të fiku me dy të fiqet. Pra na jem tre të fiqet. Edhe unë të fiki. Ate shkoj morimin e po që nga ka orë për sonte. Vjerra tezës që ka hangër qani lezës ditën e martesës. Dhe vjerra me vjerranin e me vlonë e tyre harami. E me djallin e ty në Tarzanin, e me nipin Qurranin, e që ja bojnë like në Facebook dhe stanit, jurojnë të zaku të tyre, pjelljen e lopës e ti, që ka majt me mzatë të zi, e që gjendet për vizit në Austri, me urimin. Nuk jam kaftor që nëzë kur është top, për të dëvjera që është dash në horoskop. Nëri marri pjesë, pare fisi, kikikiriki fisi, qipsi fisi, mzati të zëki, kapaki, lepaki, agregati, budalalaku, kalapi, pashkaloku, kalablaku, laki, se me zënia me tëllët e nëndjen. Si dhe motrat lëkumja, kumja, kuna, tunja, munja, lunja, lumja, si dhe afërdita për sërin e fshatë, në këtë rrimë morë pjesë kënga o zabëk zëmbëk i borë. O zëmbëk zëmbëk i borë dhe o fofa man. O zëmbëk zëmbëk i borë dhe o fofa man. I ma bugran në mahalë. O fofa man, jema bugra nërë mahalë, o fofa man. Moj zemrush, moj taklush, sirin si kur rosh. Moj zemrush, moj taklush, sirin si kur rosh. Në ka dollë nusja e mjore, o faman aman. Në ka dollë nusja e mjore, o faman aman. Për haqof të zonë në shpise, o fo faman. Për haqof të zonë, Shigoni e gjoni gjutë për bashkë, hajnë faqi për hajnë edhe ju. E moj i zemërosh, moj i takërosh, sini si kur rosh. Moj i zemërosh, moj i takërosh, sini si kur rosh. Tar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 
urimet dhe përshëndetjet e juaja. Radio Odeonin e Valt e Vogla, Florian i Vogel FM Stereo. Vazhdojmë me urimin e radhës. Gjyshja Gjyla me gjyshin Gjilianin nga Gjiliani, e me djalin e vllaut Qyçanin, e me tezakun Hajvanin, e me nipen e vogël Cuklanin, e me djalin e agjes Jarganin, që e këqyrin veç Vandamin, e që i mshojnë ditë e natë sulles e tupanit, ju urojnë babës e shokut e djalit e migjes e vllaut prej babe, ju urojnë kandidatit e dajes e halës Tina, zgjedhjen asamble komunale që ka kandidu për hatër të dajve. Me porosin, atë sa ka lule gjithë bota, të gjoft e gjatë jeta dhe gjithmonë vjedhsh bota. Urimit i kapen dhe një flungën dorë për dore për me bleja kolore. Votat për kryetar, votat për budal, votat për magar. Veshgusit e pëdëkens, veshgusit e ledekens, veshgusit e akens, veshgusit e akeres. Komisioneret, pionerët, pensioneret, si dhe djemë të halës. Votimin, bi votimin, numrimin, bi më numrimi, anulimin, bi anulimi, manipulimin, bi manipulimi. Flet votimi, hajdini, qërkimi, tasimi, kasimi, simi, imi, nimi, ma vonë, si dhe mbar farefisi, votav që në gjende në banim të përkoshum në keqëzë. Këtorim e për cilë kënga do të vazhdoj me doktor Naimin. Qysh në kohën e rinis, për ti dalë për balë mihris, zgjo dhe armën më të fortë, zgjo dhe fakultetin e mjekësis. Qish në kohën e rinis, për ti dalë për balë mihris, zgjo dhe armën më të fortë, zgjo dhe shkollën e mjekësis. Vendin tonë para të qojmë, me Odeonin do të fitojmë, se na këtu e ke na gëzimin, do të vazhdojmë doktor Naimin. Me vendin tonë para të qojmë, me Odeonin do të fitojmë, se na këtu e ke na gëzimin, do të vazhdojmë doktor Naimin. E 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 do të vazhdojmë. Vazhdojmë! Urimet dhe përshëndetjet e juaja! Radio Odeoni, Odeoni, Odeoni! Vazdoj me urimin e radhës! Vazdoj me urimin e radhës! Ingja Seleme që ka thy kamen të hynë pleme, që kur nuk i hanë vot e bleme, po i donë vot e katunit që a fërgonë zënunit, që i hanë për kaftjall e ka me shku me predru në malë se i vynë për mikallë. E uron djalit të mocës e vllaut të tezës e kushërinës që ja kanë përvlu rëkurën e shpinës, e që ka përvlu djali i minës që ja ka thyrë dhe një kapak të vitrinës, i uron mbushjen e bocës e plinit që i vynë për stin të dimnit. Me urimin e di që me unëzeh me shparet është shumë ma mirë, po me unëzeh me bocë të plinit për na qëtë shumë ma lirë. Me urim morin pjesë një familjen nga Kina, Qung Qaj, Gungë Gaj, Zingë Gaj, Fingë Gaj, si dhe Gjiki Qeni, Gjiki Kudra, Gjiki Bubi. Pas ta jen Gjetlija, Bruslija, Nuhija, Sunshaj, Shangaj dhe Nagjia me burt halës. Këtë të rime për cjellë kënga, po të baj be pa shpërëndin. E po të bëjnë bëjnë po...
se mjësi e i pëllë në rrën. Ta kam njëtë ma. O, ti që mje si. Dalin Dalin për në gjere Sirini kur ta pas Gjën ka i gërra Kje manda manë mështë në të pas Dalin për në gjere Sirini kur ta pas Qovu, një ka pështjel shiritin. Dhe gjus të ndëruar të radio Odeonit, dal ka dal, po i afromi fundit urime dhe përshëndetje. Urime dhe përshëndetje të ju jam u ta dërgoni në qendër në kliniko nëvërzitare, mund na i dërgoni të doj, të doja i madhë, të doja i vogël, mund na i dërgoni në spital, në stacionin nëmër 4 të policis. Dhe gjusë të ndërruar të Radio Donit, në këto momente, në këto momente, do të na përcjeni një këngë shumë e bukur, La La Vigja, La La Va. Në mësë o gotëni, mësë o gotëni. La La Vigja, La La Va, La La Va. A La Va? Ela vi giva? Rodoma. Vi giva va jo vu vi. Va va la va va va. Vi givi. A mi gi. Ela vi la la picha. Va. Va jo va jo va jo va jo va. Va jo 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 va Wajja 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 ba wala wa wajja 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 jong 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 oh wajja wala wajja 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 ba wajja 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 wajja